vish në dyrë, po edhe në kere, po e qet që Albinin, a? Mos të i Albin Kurtin, Albin Babën. Kjo si pejgamberi i Kosovës. Pejgamberi i Kosovës Albin Kurti. Që kita ka shteru verijen? Albini për politika baba i Kosovës. Baba i politikës e marrë me votu tjetër kanë për pastina. Unë nuk tham me votu këta, unë tham votu e ardhmërinë e thmive të, se ardhmëria e Kosovës a që kënjerë, këta ta ka që Zoti besnaktit. Ky vend i dohet veç Albin Kurti. E zgjedhjet e ardhshme apo fitoni a ju? Kismet! Albin Baba. Baba i politikës. Fatmir, sa të kushtun këto dyrë? S'kam kushtu shumë, afër 2000 euro, u kall kraboja. Një gru kish pas shkrujt, kë nuk e din kë ka babin, e ka qitë Albinin në dyrë. E du Kosovën, e du Albinin. Do me thonë ti je mërgimtar që jeton ku jeton? Belgjik. Përshëndetje miqtë e mi të dashur. Na sot kemi ardhur në qytetin e Vushtrrisë për me taku një simpatizant flakt të Albin Kurtit. Ai është Fatmir Hajdini, kena me shku me taku se është shumë interesant historia e tij patjetër. Do me thonë çfarë surprize na bonë, na qita Albinin edhe në kere. Po, kjo është makina një shoku Fitim Krasniqit. Po. Fitim, hajde, hajde pak. Hajde kë ja shpjego më gjënësisht. Apo na folti pse Albin Baba edhe në kere? Baba, Baba do më thonë, Baba i politikës. është një dhe vetëmi që kur fol këtë diçka në tjerë tek mas 10 vjetë ose 15 e kuptojnë çka ka desh me thonë. Do me thonë makina është e jotja? Po, vëlla vetë. Pse ke vendos me qita Albinin edhe këtë? Albini o ma i miri. Ma i miri? Normal. Albini o për politika baba i Kosovës. A është baba sa? Mu nuk më takon me fol. Baba, do me thonë, baba i politikës, po thonë. Politikës, se jo baba jo të jem. Po, baba jem është në shpe e jytje. Kjo është veç për politikë, nuk është dikush që për merë nga zemrë, për politikë baba. E do me thonë që sa e simpatizon Albin Kurti? Pej 2021-ës. 2021-ës atëherë u konë, do me thonë... Edhe jam simpatizant të ma i fort i Albin Kurtit. Ja, ke taku në herë fitem po, Albin Kurtin. Albinin e kena, zemër e kena. E qa i ke thonë ti, kur e ke taku? A që të hajgare të sënë. Hajgare, po qa i tha, i treguve që e ki kjerin Po e din, ai boll mirë. E din, a? Po, normal. E qa të tha? Qa ku me thonë respekt, bravo. Ata që ti naj dorë, ka naj ja, s'ka nevoj mund që i dorë. E do me thonë, ti po thu që është baba, baba i politikës në këtë rast. Baba i politikës e marrë me votu tjetër kanë për pastina. A, do me fitu a ju? Kismet. Kismet? Po, normal. Unë nuk tham me votu këta, unë tham votu e ardhmërinë e thmive të, se për këta unë se kam as doja, as kusheri, as kam kurrfar interesi për tina. E pse po menon që është ardhmëria e fëmijëve? Po normale, se ardhmëria e Kosovës është që njeri. Këto ta ka që Zoti besnaktit. Kjo si pejgamberi i Kosovës. Pejgamberi i Kosovës Albin Kurti. Albin Baba, jo Albin Kurti. Tjetër sana. A je përgut në i sana? Ja deshta me të veta për na i listan diçka që a dën me cek edhe për publikun punë të cilat i ka kry, do me thonë. Po këto sa në dijen be. Qa po do me ditë? Po na liston diçka që njerëz nashta nuk e din. Pa s'ka ato i din veç kush e ka inati. Këto sa në janë kejt me fakte. S'ka më të mirë. A e përboll në herë me komentet të ja, partive tjera? Nuk mirë në me ato komente. Po jo, po edhe nështë edhe live dikush që të ka thonë diçka. Ja, unë e gjithë, me mu jem mësue. Kam respekt për popullit, kurrfar problemi. As me partitë e tjera. Hiq me kërkan, unë e simpatizoj të kofshi Zoti muje. Në kofshi Zoti muje? Po, qështu. E, qka, nëse Albin Kurti e sheh qëtë video, qa i kishe thonë Albin Kurti? Veç e përshëndes edhe inshallah të runë Zoti. Tjetër sen s'po di që me thonë. Po për njerëz që se dojnë edhe kanë fjalë. Po ata njerëz të dojnë, po janë hipoteka në parti tjera. Fjala hipotekë i bje që ki interes pej partisë tjetër edhe s'one në qanat parti. Je hipotekë në parti tjetër. Qka që? Fitim, atë ka kushtu hiq. O, sa problem, sa dush në të kushton. Sa dush le të kushton, ti je në gjendje me pagu? Po. Veç qëre këto kjere tjera, afro kamerën. Do me thonë, Ti edhe veturat e tjera i paske bo me Albin Kurtin. Mos të be Albin Kurtin, Albin Babën. Albin Baba. Ah, E do me thonë, po thu që s'ka interesu për që me Jam. heq. Unë e bëj këto për popull, nuk e bëj për interesa. Që kjo është? E qysh të ardhi ideja me, Po, me, i- me i... Po se ka bo kërkush të sa ne këm bo, unë jam i vetmi në botë që këm bo sene. Për më vjen me lanë që pa ta bo, ajo ka pas bo buj, ajo konë sen, E diçka pse, shumë pse i interesant. thënë jo Albin Kurtit Luan? Pse Luanin, a ke po kej mënu me kërcënu ma mos sen se një bujnë, edhe Albini është Luan. E apo menon ti nëse liruan krerët, po menoj Hashim Thaçi e këta. Ëm, s'fiton mo Albini, a diçka që Jo, menon me të qa kjo fata pjesë? s'mirë me kësi sen e madhe. Respekt për ta kam, inshallah i lirojmë sa më shpejt. Edhe ata kanë meritën e vetë, po tash të tjetër sfidë është Albini, ky vend i dohet veç Albin Kurti. Kejti ka meritat e veta, është momenti tash i Albin Kurtit, koha e Albin Kurtit, edhe s'ka më të mirë. E zgjedhjet e ardhshme apo fitoni a ju? Kismet, Kismet. Pa. jo me fitu, në atë port jesëm gjithë. Po kësiri do të mi dhonë kejt ollen me je. Do fitu. E i Se faleminderit. S'bën me lanë Kosovën dur t'i tërkojnë. Për po S'bën me lanë jo, dur. jo, jo. S'bën kur që E qa e kena po hajrin Artina gjatë 4 viteve, si pas teje? Si pas me... Që veç me qatë fjallë, Ti ja ke po hajrin të kofshë studenti s'pagun kur gjajq, edhe ma ballë, s'po di që më thonë tjetër. A pagun e sen jo? jo, në jam privat. Po që je studente nuk Po. pagun kur gjajq, fëmija ja kanë po hajrin, sociale do sen i kanë rregullue, faleminderit për ti, nëse prej tjerëve sen s'kena marrë. Për para e kanë marrë një dy shisha zejtin edhe e ka shti me votue. Parti tjera. Ashtë qëto. Po për çmimet që janë rritë shumë. Po Qa- çmimi. Qa Qa po mendon ti me po do çmime? të me Po taksa, kejt, pak me kejt jule, bot, me... Mhm. kejt bot janë rrit çmimet. Në bot kejt, se unë jetoj në Gjermani, kejt në bot janë rrit çmimet. Ati e mërgimtar, do më thonë, i Gjermanisë. E çfarë mesazhi të fundit ki? Mesazh të fundit qëre. Që qëto kejt thjeshtë. Për hatër që tina, votu qëta. Po, e vërtet. Patëm picin. Pse që këta ka shqeru verijen, e jo Mitrovicalit duhet me votu këto, për hatër që ati. Mos me lanë dorë tjetër këjna. Po thua, Po, valla, që ashtu është, edhe që ashtu këmë ka. E që ashtu ko me dalë, vërtet. edhe kjo makina jote Jo, është, a? këti shukit. A, e këti shokut. Përshëndetje Fatmir, si je? Mirë, faleminderit. A je mirë? Qysh po Mirë. kalon? Mirë shumë. Me shëndet? Mirë, mirë, mirë shoqër, mirë faleminderit. Qysh po janë ditët e tua? Qysh po kalon? Mirë shumë. Jam pushim, jam fëmijë, jam pushim dy javë ditë. Kështu që çdo pushim që e kem, shumicën e vina në Kosovë, E, do me thonë ti je mërgimtar që jeton ku në jeton? Belgjikë. Në Belgjikë. Edhe tash jeni ardhur do me thonë pushim. Po. Ë, ti e dim për çka jena ardhur me të pyet. Po. Pse ke vendos Fatmir me qit në dyer Albin Kurtin kështu? Po portretin Albin Kurti kum po do Arsyeja kryesore është puna e tina, puna që e bën për shtetin e Kosovës dhe kjo është arsyeja kryesore që kum bo. E tani kisha hezitime çka çfarë çfarë foto ose diçka që më bë më shumë. Më menimi këto dhe këto e bona. Ti vetë Po, do me besoj. thonë jeton jashtë Kosovës. Po, jetoj në Belgjikë. Edhe e don shumë Albinin. E du Përse- Kosovën, po. e du Albinin. E don Kosovën, e don Albinin. Po. E, Qa ka bë Albin Kurti? Që e don Alb- kaq shumë? Albini ka bo shumë. Qysh nëse hin me kështu pe demonstratave, protestat e studentëve në të vite, tashmë për kryeministër po flasim veç veç, veç nëse menon pjesën veriore çka ka bo, e ndali dinarin, e ndali zgjedhjet e Serbisë, e e ndjekur edhe Dioqiqin që ata vetë tjera veç kishin bashkëpunime me ta. Ndërsa ky i largoi gjithë të këqijat që po i ndodhin Kosovës. Tash i ka edhe punë me këta të mbrëmshmit tonë, ta mo çka është mos më rëndësi e këta Serbinë e largoi piktushit. Serbinë e, la- e largoi prej Fakt. kushit. Grupet kriminale në pjesën veriore se Serbia u larguan qysh në 98-ën, Mhm. 97-ën me ushtrinë çlirimtare të Kosovës, me viktimat e- që kanë ndodhur në Kosovë. Po pse atëherë kisha unë 13 vite, po kam përjetuar luftën e Kosovës, ishim në rajonin e Shalës, Drenicës. Ama gjatë gjithë luftës kam qenë në Kosovë. Si fëmijë më kujtohen. Do me thonë ti edhe luftën e ke përjetu si 13 vjeçare dhe normal e mbon Po. ku, atë ku mend. Po, në Belgjikë kam dalë në 2009. E qysh e ke përjetu luftën si fëmijë ti? Masi edhe e qele këtë temë. Ë, Çka Luft ke ndjenë atë kohë? pas si fëmijë janë kanë të ndjenjat, frika, po kena kalu në për Kosovë. Kena në për pak, për pak kena pështu për jetu, që tani kena dalë pjesë në Drenicë, kështu që kena po shumë çka në gjatë luftës. A, a ke pas frikë në atë kohë? Se nuk e di me, me të intervistuarit e tjerë që e kom qelë këtë temë, se cili thojke që s'ka pas frikë në atë kohë, s'ka e ka ditë që ka me dek edhe s'ka pas hiç frikë. Po një 13 vjeçar si ti, qysh, e- qa ndjeshe në atë? Frika, si frikë ekziston, a kupton, po Po. gjatë me gjatë me kalimin e kohës, se ato që përjeton, a din bëhesh diçysh si një tani mo vetëm e përshtatesh kushteve Po. të luftës. Ti do me thonë, tash po kalojnë atë një pjesë tjetër, ti e ke, e ke marrë dhen me këtë gjestin që e ke po, do me thonë e ke qitë Albin Kurtin dyer. Edhe ke marrë shumë komente, shumë klikime, shumë shumë fjalë pozitive, po edhe ato negative. Po. A po na fol pak kur, kur, ku, që, në cilën ku, para sa ku është e ke bërë? Jo, kjo bo para 2 muaj, Para dy mujve. 2 muaj ashtu, po kam me bo edhe murin, kështu që besoj që edhe na Luana diçka kam me postu alo më shumë për Albinin. A, do me qitë edhe na Po, po. Luan kësaj, Kjo da? e vetëm fillimi, s'ka përfundu alo. E Qysh tash, e, Po. tash një për atdhe, për Kosovën, njëri që bën shumë, që kundërshton shumë Serbinë në çdo aspekt, si në bisedime, si në çdo sen, edhe kryeministër më të mirë, jo veç Kosova, po s'besoj as në rajon që ka dikush. Do me thonë ke vendos se Luan, pse Luan Albini? Po është Luan, si trembet askujt. Jo vetëm grupeve kriminale ose të Serbisë që ka pas, edhe shumë tjerëve kësaj në Kosovë, po edhe me Evropë, me Amerikë, me kur është i drejtë, po nuk është i shantazhum. Mhm. S'mundet askush me nxon kry kokën me thonë, pranoj që to për që të arsye, u kupton. Se e ka me drejt, edhe frenon koqit në atë vendin ku ku është e arsyeshme. Po qa po mendon kur pe kundërshton për shembull Amerikën? Po Amerikën s- nuk është që kundërshton, vetëm je ka dhënë ato çka është e drejtë për Kosovën dhe çka s'është. Nëse kish vepruar, çu kanë thonë për shembull amerikanët e- edhe evropianët, Mhm. Mitrovica veç kish mbet që shukon. Po ky ka vendosur me bë, me çliruar pjesën veriore për shembull, edhe ata e kanë kuptuar që ky ka drejt. I kanë pas do kushte do sene që mundeshin me me ja qit, po në fund e kanë kuptuar se me drejtë e ka Albini. Edhe kjo është arsyeja që që të shtyn me me dashtë alo më shumë. Fjalë që i ka thonë Albini para 10 vjetë, 15 vjetë, sot po dalin. Shumë njerëz alo si kanë kuptuar. E do me thonë, po në momentin kur e postove në rrjetet sociale, se e di që ke marrë shumë klikime, thash edhe më herët shumë komente, shumë edhe pozitive edhe negative. Po. Çfarë janë ka ato pozitive, falna? Pozitivet janë kon, ka drejt, është i Zoti për Albinën se Kanë thonë Mirë, bravo, shumë bravo, ko me qitë lumt, edhe ojna, po. shtatë Ka shumë mënyrë portale që më kanë marrë fotën e kanë shpërdo. E, por negative, më thonë drejt, jo që mirë në shumë. Kom pas e, shumë fjalë negative. Që të ka të ka me të ngry që më nësh me na thonë dikush që të ka Pe fjalëve negative? Po. Jo, një, një gru kish pas shkruajt, e, kë nuk e din kë ka babin, vorrën e babit, e ka qitë Albinin në dyrë. Në Mhm. fakt, unë babin e kam Belgjikë, e kam marrë me vete. Babin e kam, nëna më ka vdek, babin e kam Belgjikë, o kam ofër vete. Kështu që s'ka qenë më reku se në tjerë për prindët e mi. Po. Ama s'më bojnë përshtypje, që më thonë s'mirna me komente, janë Se edhe unë pak Mirë, ina e tjera, lexova, e pata si komente pse s'pe qet babën e vet, pse s'pe Po, qet ndoshta ta, kam. Unë babën e pe kam, qesin. babën e kam ofër vetë në Belgjik, mos më reku se tash se shumë mirë është babi. Shumë mirë është. E do me thonë, e pse e quani Albin Baba? Më intereson shumë për simpatizant që... Shumë e quajnë Albin Baba se për në politikë është baba. Në atë aspektin e politikës është baba. S'ka s'ka dikush që më më thashë më herët, fjalë që i ka fol kë 2006-7 kanë dalë se si për demokracionin, se tani për gjykatën speciale, këtë e kallë këtë vende për mos me votu, pra po votun tash e ka tash e akuzojnë Albinin thojmë se shumë sen je kundër UÇK-s. Ai që është vërtet UÇK-s është me Albinin, si familja Jashare, ki shumë tjerë. E pse, pse e quajnë Albinin uh, që është kundër UÇK-së, domethonë? Kundër veteranëve. Pse, Sun- pse mendojnë kështu? Po s'un i kuptoj. Këto njerëz që që s'bojnë analiza të mira, mundën me thonë. Një njeri që kanë kundërshtu gjykatën speciale, që kanë kundër UÇK-së, pse, pse me qujtë ato kundër UÇK-së? S'e di. Po, e, e di që ka shumë komente që thonë kjo është kundër ushtrisë çlirimtare, nuk ka luftu, nuk e bën këto, nuk e bën ato, se po të ngacmojnë është Jo, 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 absolut, jo, jo. Janë po, po, gjona me pse cilat mirë, pse i jo. dina secili, a din se i lexojna normal Po. nëpër komente, nëpër... Pa e nëse ndalësh edhe e këshyr, sikur debatet që bëhen televizive, pff, ata veç shpikun edhe thonë diçka që që mundën me thonë kundër tina, kupton se ja kanë nalë pazaret, s'mundën me vjedh që shkon vjedh më herët edhe kjo është problemi kryesor te ta. Menimi jem. Do me thotë ti menon që Albini s'ka vjedh hiç gjatë tyne viteve. Jo. Absolut kundër. Okej. Së s'është. Do me thonë nuk qëndron kjo Jo, që jo, jo. thonë ja, se unë menoj pak që s'ka politikan që s'vjedh. Po, nuk e di ndoshta është E kemi mendimi jam, Albinin. Po, po thua. Po, po. E kemi Albinin që jo vetëm Kosovë, po edhe shumë shtete tjera mund me marrë shembull edhe marrin shembull. Në në se hen shikon, besojnë do intervista dhe si në Evropë si të në kom. A, a e ke taku Fatmir ti Albin Kurtin live? E kom taku, e kom taku një herë në, në tubim në Prishtinë, e kom taku e para do ditë këtu në Vushtrri, Okej. kur u bë koalicioni vetëvendosjes me LDK-n. I vetmi koalicion ku ngjalle shumë kundërshtime nga udhëheqësja e LDK-së që Po këtë në Vushtrri, a? Po. E do me thonë, qa menon ti për koalicionin që e bani? Vetëvendosja dhe LDK-ja. Po 2017 shumë do ke kjo ndihmu vetëvendosja LDK-s për me u bë kryetari i Vushtrrisë. Po. E tash kjo e bonin që ndihmes. Po LDK-ja është shumë e varur për PDK-s, kështu që ata të kryesorët janë kundër kësaj marrëveshje, edhe pse Lumiri theke ai mendeke që LDK-ja del në pozitë dytë e vetëvendosja ndihmon, tash i ndryshoi fjalë, tash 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 kishte s'ka nevojë me ndihmu, s'e di. E kur e takove Fatmir live, a i the diçka? A, a të njeh ai ty, a, Jo. a, a din këtë gjestin që e ke Jo, bërë për to? nuk besoj. Ndoshta e ka pa në Ndoshta tash e portal, sheh ndoshta e ka se- pa në portal po. e sen, ama nuk e besoj që Nuk një në personalisht. dimensione ku mo jo, jo. E kur e takove qa i the? A bë me bo një foto, më shumë kur gjë. Kur gjo, a pse si thove diçka tjetër, naj pyetje as di as t'erdh kur gjo me i bo. Po ish e, Nxon. në zonë, edhe kështu që E nuk qysh- insistova më po. shumë, apo kupton? E- Një foto E qysh të dok live? live se një si në Po televizor. qysh u mirë. ndjeve në ato momente se ti e takove live apo E kum taku edhe më herët, kum taku Ah, edhe. okay, s'ka ardhur diçka Po, interesante. po ta taku edhe kur në kom të të bimet në Belgjik, Mhm. në në Bruksel, po ta taku edhe këtu se thash në Prishtinë, në Vushtrri. Do me thonë ku ku Kom taku një ku jepet 4-5 herë mundësia deri tani. Aty do me shkon tek. Po. Kjo është për me gjest shumë interesant, edhe nuk besoj që e ka bo dikush përpara teje. Nëse i di, tash me këto mashinat sense, me këto po bëjnë çmos. E Qysh propozo, t'erdhi e propozo, ideja e aty propozova këto, edhe tha po mundu me bo, thash bëni, thash me shqipo, me dy shqiponje tonë është hartën e Shqipërisë edhe të Kosovës. Kështu që ka kush i run këtu harta. Po thu që Albini i run hartat. Të Kosovës shumë, e Shqipënisë besojnë të armen është. A se ti do me thonë Albinin e sheh si lider të krejt shqiptarisë. Është. A ka. Mendon që ka me ardh një ditë që Shpresojmë të vjen. po, sh- Shpresojmë të vjen. po për shembull për raportet që si ka fort mira as me Edi Ramën as me Pse? Po. Po tash t'ja prishi pazarin e Ballkanit të hapën. Mhm. Ato ishin menimi jem është se kam pas me nda ato pjesë, këqarë kryesore e Kosovës, zemrën e Kosovës, me ik Trepçën, Ujmanin. Ai vetë nën kryetari i LDK-s, Lutfi Haziri thot, tri qytetet me 17 fshatra përmend që s'janë të Kosovës. Po fatmirësisht erdhi kjo në pozitë dhe I nali po thu. jam nali pazaret. Për ndryshe, do të ma vonë do të kishim shumë më shumë probleme se këto që i vjen sot. Sa ti mundesh me dalë ka dush, unë vetëm kam deri te manastiri atje ku dal Radoiçiqi në Banjskë, jam dalë në çdo pjesë në pjesën veriore, s'ke frikë kur gjë. Më herët kur kanë dalë edhe i kanë rrej, i kanë maltretuar më çmos. Tash je i lirë. Çdo vend, çdo cep me cep je i lirë. Cep më cep. Cep me cep. Kështu që Fatmir, nuk e nuk e po. dim, nuk e dim vlerën. Sinqerisht s'e dina vlerën, hala një pjesë e madhe e popullit nuk e dim vlerën e tina. Veç për Mitrovicën çka ka bo për shembull, dhe sa do të thjesht një qytetar me kënë qitë për kandidat për komunën e Mitrovicës, është dashur me fitu pa balotazh. Se jo Faton Peci se është një ministër i jashtëzakonshëm. A ka me fitu? Shpresojmë. Shpresojmë se nuk është nuk është as lehtë. Këtu të partitë tjera i kanë, që me thonë, të shkelmët e fundit edhe Garë nxehtë, po bëhet mes tyre dhe... Ju, i hupin pazaret, ata i hupin shumë sene dhe... Fatmir, a po na tregon qysh lindi ajo ideja, do me thonë pse bash në dyrë ke vendos me qitë Albinin? Po... Kush ka lënë knina me po, a? Kem shumë... Kush ka lënë knina me po, dhe... Kur të kaj u kall akraboja. Ti po thu u kall akraboja. Janë disa që s'i pëlqejnë, janë disa që i pëlqejnë. Okej. Janë gjithë mirë se ardhë, edhe ata që s'e pëlqejnë, ka kush i pret këtë të dyrt. Kështu që... E atë ka ndodhë, tash se më lindi një pytje ashtu, me ardhë dikush në një partie tjetër, mysafir te ti. Ose, si e ke qitë Albinin, mos ka hinë n'derë të shpisë. Jo, jo, jo. Ka, ka pas komente, ka pas kështu që kanë thonë, s'ka marrë e kënina, mo jenë orë gjithë. Kështu që s'kem diçka kundër të. Pa e di, e thu që s'i pëlqen. Shumë interesant, a din dikush tash, na, na, na shqiptarët jena te partitë pak, a din? Jena pak dhez të të kallët. Po, por edhe në shumicë mirë dhe kështu shka i njoft, veç janë tu bo dhe ata ndryshimi, në po kupton, janë tu kthy e... Po, po, e peshojnë. Po, peshojnë të vërtetën, çka është edhe janë tu kthy ka Ka Vetëvendosja. Eva e Fatmir, cila është e vërteta? Për cilën të vërtetë po flasëm? Po, për të vërtetën që duhet largohen hajnit, korrupsioni, duhet thuhet e vërteta që ato që ndjenë mos me pas frikën me thonë, deri vonë s'kem këtë zoftës, kush me fol diçka kundër njësoj parti ose i kam në një shkrim e bon Facebook, ke marrë kërcënime, jo tash, ama kam fjalën për më herët. E vërteta për shumë gjona, shumë gjona. E vërteta për Serbinë për shembull, që duhesh me thonë sy, jo me thonë si na ndjen problematika sa na kupton, duhesh me thonë ti je krimi, ti je ai që ke bo vrasjet Evropës, do me thonë, një sikur Evropës, Amerikës, banda me largue, do të thonë, jo më jo po bën tensione, që bën tensione, këto gjona për ndryshe nuk do të largoshin kurrë. Fatmir, sa të kushtun këto, këto dyrë? S'kan kushtu shumë, afër 2000 euro. Ne, 2000 euro të kanë po. kushtu, s'pas kanë kushtu shumë. Po për dikan mujt me kon shumë. Po, nashta edhe s'janë shumë. e sa ishe kanë gjendje, do me thonë mas shumë ti me i dhonë për këto dyrë. Wow. S'e di, shumë. Mi 20.000 euro? A i kishe dhonë mi 20.000 euro Nuk e di së jam shmem kështu se ama jo. Po do me thonë je në gjendje po, me... Po. E... Profesojnë kam një surprizë pak. O, një surprizë, hajde çfarë surprize? Kam një shok, po? Fitim Krasniqi, ka ardhë edhe... Hajde ta shohim çfarë surprize. Wow, jo do me thonë jo vish në dyrë, po edhe në kerre, po e qet që Albinin, a? Po, zakonisht kam do shokë do... Uh -huh, simpatizant që... të Vetëvendosje, më fal, të Albin Kurtit, Albin Kurtit, po. Të Vetëvendosjes. Njajt, po. Po shumë, janë, shumë janë tu kthy, tash mo veç peshojnë. Që tash më herët realitetin, Kosovë që po. Albin Boba. Boba i politikës.